sot po ndahet nga gjiri ynë, njeri nga ata burra që është bërë shenjë zhvillimeve kulturore të qytetit tonë. Tek të gjithë ne, të afërmit e tij, shokët e tij, miqtë e tij, Leonida ka hapur një vend të gjerë shpirtëror, i cili do të mbetet për shumë kohë burimi i pashtershëm mallesh, kujtimesh dhe vlerash të paharruara. Nga pena e tij ka ndalë 10 vepra artistike, në prozë e poezi, pralla e fabula. Ai gdhëndi në botën e fëmijëve tanë, mira buzëqeshje kënaqësie, të cilat kthehen në momentin e tanishëm në lot të dhimbshëm lamtomire për autorin e tyre të paharruar. Emri Leonidës shënohet në historinë e letërsisë për fëmijë, në albume, antologji dhe enciklopedit e kësaj fushë. Ai është pjesëmarrës në shumë takime, simpoziume, kongrese letrare brenda dhe jashtë. Do presidentit të Republikës, Zotit Leonida Prifti i jepet urdhrin ai Frashë Argjend me motivacion për ndihmesën e tyre në edukimin estetik të lexuesve të vegjël dhe spektatorëve të skenës së teatrit dhe estradës. Tiranë, 10/9/2003, numri dekretit 3961, presidenti Alfred Mojsiu. Ndjej veten shumë të emocionuar, është një nder i madh që bëhet mua, por unë mendoj se i bëhet gjithë kryesve të tjera, me të cilët kam ecur gjithë këto vite, kam vrarur mendimet për të çfarë përpara në letërsinë, sidomos për të dhënë të shkojmë ne. Me këtë rast, falenderoj Presidentin e Republikës, Ministrin e Kulturës, Rinisë dhe Sportit, Degën e lidhjes së shkrimtarëve, Kryqin e Kuq dhe Qendrën Sociale Moreal, njëkohësisht edhe shoqatën mbarkombëtare të shkrimtarëve për vlerësimin e lartë që më thonë, duke më dhënë dekoratën e lartë kur ne Frashë Argjend. Nga kjo ceremoni e gëzueshme, përshëndes në emër të gjithë krijuesve të Fyrit, por edhe më gjerë, si dhe të gjithë lexuesit e tij, shkrimtarin tonë të shquar Leonida Prifti, që na ndodhi së bashku për të festuar 70 vjetorin e ditëlindjes së tij dhe marrjen e dekoratës së lartë urdhrin ai Frashë Argjend. Në këtë rast i shprehim atij urimin e ngrohtë human, jetë gjatë, shëndet, lumturi e gëzime të tjera në të mirë të letërsisë kombëtare shqiptare, shkroft plotë për plot vepra të tjera po kaq të bukura, madje dhe më të bukura, që të hovin shpirtrat e frishtë të fëmijëve si lexuesit e tij më të parë. Ndjej veten së lumtur që marr pjesë në ceremoni festive me rastin e 70 vjetorit të ditëlindjes së shokut tonë të dashur dhe shumë të shtrenjtë Leonida Prifti dhe dekorimin e tij nga Presidenti i Republikës me urdhrin ndaj Frashë Argjend. Leonida Prifti me cilin këtu qytetin tonë të vogël por të bukur, jemi rritur dhe burruar. Ai përket një prezi që të gjitha energjinë, talentin e tij e vurin shërbim të edukimit, veçanërisht të edukimit fëmijëve, të cilët do të jenë atij mirënjohës kurdo ne. Momenti i rëndësishëm në jetën e shkrimtarit Leonida Prifti ishte edhe promovimi që u bë librit të tij Rreth Zapolonisë në mjediset e bibliotekës publike, me pjesëmarrjen edhe të personaliteteve të mirënjohura të letërsisë si Odise Grillo, Krisaj Shtombari, Miljanov Kallupi, Sherif Bali, Makupone, Petra Çkote, Franu Ksama e të tjerë.
I pari në promovim e mori fjalën profesor doktor Astrid Bishqemi, shkrimtar e studiosi shquar për fëmijë. Vepra e re e shkrimtarit Leonida Prifti vërtetojnë edhe një herë që tema e luftës është interesante, ka interes pra për lexuesit e vegjël dhe është e suksesshme edhe sot e kësaj dite. Prandaj kemi kohë që nuk po lexojmë, disa vite që nuk po lexojmë. Kjo është një nga ato vepra që i rikthehet temës së luftës, i rikthehet një këndvështrim shumë interesant, edhe që është e suksesshme. Dhe na thonë të tjerëve që shkruajnë për fëmijë që ora mos e harroni këtë temë. Së dyti, desha thoja që shkrimtari Leonida Prifti ka një cilësi pozitive për t'u admiruar, ka thjeshtësinë e tij. Ka një praktik pune nga e cilat e mësojnë edhe në tjerët të gjithë në tri saj. Çfarë ka? Ka konsultim me shokët e punës, me shokët e penës. Jo ka bërë një vepër me fjalë burra të vrapoj atje që ta çoj edhe ta botoj. Zoti Leonida konsultohet me tjerë. Ai ka shokë miq. Lot, ne shikojmë prezenca juaj e vërtetë këtë gjë më së miri. Por ka edhe poetë të cilët mburën në universitetin e jonë, si profesor ose Gryllov, Odori Qerjazi, Maku Polën, Miletov Kallupi, zotin Kristaj Shtëmbari, e të tjerë, me të cilët i diskuton edhe e jep ata veprat e veta, librin e ri që kërkon të botojë. Dhe patjetër që kjo gjë është një praktikë pune që janë ngretë vlerat një libri, një botimi, një vepre. Ndër të tjera, ai nënvizoi cilësinë e lartë të krijimtarisë së shkrimtarit, origjinalitetin, peshën e temave që i trajton në letërsim për fëmijë, duke theksuar se Rrez Apollonis përbën një ngjarje për të gjithë letërsim barkombëtare për fëmijë. Edhe të tjerët folën pak a shumë me këto tonë vlerësuese. Leonida ka gjetur atë rrugën e vet që do japë fëmijëve të ushqim, ashtu si ushqen nëna fëmijën e vogël, me talentin e tij, me përkushtimin e tij, dhe ka botuar, siç e dini më mirë se unë, se ju jetoni këtu, gjithë ato libra. Po sjellim para jush edhe një material tjetër mjaft interesant nga jeta e shkrimtarit, një bashkëbisedim kolegësh, Leonida Prifti, Krisaj Shtëmbari, Maku Pone, drejtuar nga shkrimtari i mirënjohur për fëmijë, Franuk Cama. Gjithë ato libra që ju keni shkruar më duket është edhe jeta juaj dhe si të thuash biografia juaj. Kjo është e vërtet. Te shkrimtarët fëmijëria ndikon shumë. Vegjërinë e kanë paluar fushave të fshatit Sop, atje ku kam lindur. Jam hendur pasaj në manastirin e Apollonis të Pojenit, që quhet Shumëria. Loznim, shikonim korrjen e barrit atje, që vinin nga gjitha anët e Mërzëqes, se siguronin barin për baktin. Ngrinim harqe për zënin e zogjve të ndryshëm, prisnim dimrin kur vinin shpes të ekra, ka shumë kujtim me vigjilia. Dhe natyrisht sot në këtë moshë të ngjall një nostalgji. Pastaj këtu në qytet, natyrisht fëmijën time e kam kaluar me shokët. Se shkam në krah zotin Kristaj Shtëmbari, jemi qysh në moshën 6 vjeçare deri më sot nuk kemi ndarë. Unë para se t'jap në një mendim kështu për kujtimet për shokun ton dhe kolegun e nderuar Leonida Prifti, po shpjegoj një rrethon shumë konfidenciale dhe një koincidencë që ndodhi me Maku edhe unë si pjesëtar të kryesisë së Degës Lidhjes, erdhëm tek që është edhe ky pjesëtari i Degës Lidhjes për të biseduar rreth një programimi që kemi bërë ne për 70 vjetorin e lindjes së Leonidës. Edhe ju erdhët si me porosi edhe na gjetët tamam në këtë problem kryesor. Leonida është shoku im.
është shok i viteve të vegjelisë, edhe unë e njoh që nga afër edhe e di që edhe krijimtaria e tij është një refleksion i përgjithshëm i gjithë asaj përvoje jetësore që ka kaluar ky në rrethanat e fshatit, në rrethanat e qytetit, në vitet e luftës, në heroizmin popullor, në jetën e pasur për fëmijët që i ka dashur dhe që është marrë pothuajse tërë jetën. Përfitoj nga rasti për ta uruar për 70 vjetorin të cilin e ka së afërmi, dhe kjo është një fest, mendoj, jo vetëm për Leonidën si një shkrimtar i shiur në letërsim për fëmijë, po për gjithë në krijuesit e tjerë, në Fier dhe në mbar Shqipërinë, mbasi festat të tilla janë vërtet një gëzim, janë një bilanc, janë rënien mendime për ta çuar më përpara letërsinë, dhe një ndër këta është edhe Leonida. Përfitoj nga rasti të shpreh konsideratat e mia më të larta për cilësinë e lartë të krijimtarisë Leonidës, siç e tha dhe Kristaqi, në prozë, në poezi, veçanërisht do të nënvizoja për prallat mjaft të bukura për fëmijë, sigurisht edhe për pjesët dramaturgjike, të cilat mendoj se kanë rrjedhur edhe nga përvoja e tij gjatë në lojën e tij si aktor dikur në estradën profesioniste të Fierit. Në Shtëpinë e Pionierët janë përpjekur pasaj që të nxjisë talentet e fëmijëve në të gjitha gjinitë e tyre. Ishin gati 1800 fëmijë që merrin pjesë në rrethet e Shtëpisë Pionierit para dite dhe mbas dite për ciklin e ulët dhe ciklin e lartë të 8 vjeçares. Aty banim ndërtim veprimtarish edhe për ciklin e parashkollor, sepse po të vinte një qershori që nga Makupone, Elia Kule e tjerë ishin të angazhuar për bërë libretet të tablove muzikore, të ndërtoheshin me gjithmonë tablo të mirëfillta, të ndërtuara me mjeshtëri artistike. Aty në Shtëpinë e Pionierit fillova dhe vetë duke jetuar në mes të fëmijëve, ta njoh mirë botën e fëmijëve, ëndrat, dëshirat e tyre, sepse vërtet fëmijët janë të vegjël, po kanë një botë shumë të madhe. Kanë ëndrat të mëdha. Është bërë tashmë traditë pjesëmarrja e krijuesve fierar në tubimin që organizohet çdo vit në Mitrovicë të Kosovës me emrin e njërit prej poetëve më në zë. Kaq të bukur, nuk mund të kuptosh që të menjano është letërsia për fëmijë në mes të recituesve poet nga shtetet e tjera dhe pas Nuriut dhe Petraqit recitova vjershën Pjeshiu pika pika. Është një vjersh që i kushtohet fëmijëve parashkollor. Është për atë moshë të vogël, nga 3 deri në 6 vjeç. Natyrisht në Kosovë kishte mjaft shkrimtar për fëmijë, por edhe vetë në qytetin e Mitrovicës kishte mjaft shkrimtar që shkronin për fëmijët, të cilët na rrethuan me respekt dhe dashuri. Me vlerë të dukshme arkivore është edhe bashkëbisedimi i shkrimtarit ton të mirënjohur me fëmijët në studion e televizionit Apollon në emisionin Bashkë me fëmijët. Leonida dhe mirë se erdhe në emisionin. Mirëmbrëma, Sergjej, dhe ju faleminderit për ftesën që më bëtë. Është një kënaqësi që ju kemi këtu në emisionin e fëmijëve Bashkë me fëmijët. Në sfond, ne kemi dhënë një muzikë të bukur, siç e dëgjoni edhe ju, është kënga këngëtarja Vacezela. Jo pa qëllim e kam vendosur këtë këngë, për arsye se juve keni kaluar, domethënë, rinin e atësaj kohe dhe e kujtoni me nostalgji. Atëherë, çka na thoni ju për rinin tuaj të asaj kohe, mund të më thoni diçka më specifike, diçka që ka mbetur në mendje. Rinia jon kaloi në atë kohë me një shoqëri lagje ku krahas veprimtarive sportive që bënim ne, aktivizoheshim edhe në grupet e vallave, të këngëve, të cilat na dhanë shpresa për të bashkuar më vonë me grupin e parë të këngëve të vallave që ishte qyteti Fierit, duke konkurruar me këto dhe në rang republike pastaj. Por më tepër do ta nis me vegjëlin time, vegjëlia ime është një vegjëli sa e bukur, aq dhe e kujtoj me nostalgji tash,
sepse ishte një vejliqesh krahas shkollave, ne mbritnim luadheve. Fieri nuk ka qenë ky qytet që sot. Ka qenë një qytet me afro 3.000 banor. Afro 3.000 banor. Edhe Lumi Gjanisës ishte për ne një shpresë, një gëzim që na mbushte, sepse kur vinte vera, ne kishim plazhet tona te Lumi Gjanisës. Atje bënim banjot tona, siç është vaja e Hodos, vaja e Kockës, edhe vaja e Pirrës. 3 plazhe që kishin edhe kumin për katës ku kalonim ne. Në këtë kohë më nisi dhe dëshira për të lexuar libra. Dhe në moshën 5 vjeçare kam botuar vjershën e parë me titull Dëshmorëve. A e mbani mend këtë vjersh? E mbaj mend. Keni qenë fare i vogël. Fare i vogël kam qenë me këtë. Natyrisht në moshën 14 vjeçare e kam botuar për herë të parë. Është një diçka e tillë, që thoshte është me vardje të thyer, rat në luftën për shterim, dhat jetën për lirinë. Dhe kështu vazhdonte kjo, derisa vazhdonte. E me që jemi në këtë fazë të jetës së shkrimtarit, kujtojmë ndihmesën e tij të veçantë që ka dhënë në edukimin e fëmijëve përmes prrallave, ku Leonid Aprifti është një herëzi krijues dhe interpretues. Gjyshi prrallave. Ky ishte edhe titulli i emisionit dhe të vejtit, po kështu e thërrisin, madje duke prohoritur. Gjyshi. Ishte një vend, për demokratarët, ata shisë për asë gjithë, ati është një mjetë të orar mjë, dhe bënë për sërjejo. Të tretë një po të shqita, su për ka gajnë një lume e varë, a i varëtari më tha, unë të rjetë në mjela me to, lopatën dorë, si me talit. Jo, s'ka ditë rajeta, unë shtoj që të rijë parë, jetë kjale lopatën ati, ati ke vetë, që të shtoj, atëse njëse edhe djale të pajtë të qytetja, të ljubja, i tha vartari, rritha sa të kalojmë atan djali dhe shkodha, ti tha lera në njëre të këto thanë dorë dhe ikë në do të shtosh nga lopatët. Pajtë të këtë tjetër, dhaj, ju kini një mitë të poshtë, vritën e njëmë të se pëmë dhe apim përsi të kokaratarë. Një dhe vajtë tjetër, të kjo, thoi u dhaj, është një zhabë poshtaj, vritën i zhabë më dhaj, se kini për të parë, tha, që përsëri do tali verë në këpuriu. Dhe vajtë të mbreti, i të vajtë të mbreti atje këtë, i atë e fjete të të. Pa mbreti, që ti, se nuk pandete. Po si, më të thashe në mbret i dasë, që unë kam rritër me këmishta me u djeqë. Por Leonid Aprifti mbarë të vlerat të shkjora edhe si njeri, si qytetar. Ati i pëlqente sidomos të fliste shumë për të tjerët, për kolegët, për shkrimtarët dhe artistët njëkohësisht. Ja si shprehet ai për poetin Petra Çkote. Të bëjnë për vete temat lirike që ka ky libër, i ri i poetit Çkote, sepse janë qëndisur në të me ndjenjë dashuri, duke na dhënë poezi me vlera të bukura. Kur i lexon këto, të duket sikur shpalos një tavalon muzikeje ku poeti ka ndërthurur si puna e piktorit të gjitha ngjyrat që ka kjo fushë begat. Kurse për regjisorin Lazar Verria do të shprehej me vlerësimet më të larta, natyrisht edhe me nostalgjinë e një kohe të bukur të shkuar, ku ai vetë si aktor i ri kishte bërë emër në dramat në ngështenjat e Pragës dhe kopshti i Jargavanëve, për të arritur tek Sfurku dhe Bodeci, një ndër kulmet e estradës profesioniste të atyre viteve, që shpejt fitoi popularitet të madh së bashku me partnerin e tij të shquar Fuat Boçi. Me ardhen e regjisorit Lazar Verria, Shtëpia e Kulturës së Qytetit Fierit nisi të hedh hapat e para të saj për ngritjen në një nivel sa më të lartë artistik të dramaturgjisë, të artit skenik. Lazari na mblodhi neve duke na dhënë dhe mësimet përkatëse 3 ditë rresht. Mësonim të folurit skenik, artin dramatik, një regjisorët më të mëdhenj të asaj kohe. Merita e regjisorit Lazar Verria është sepse ai diti të inskenoi folklorin kaq të bukur, kaq të pasur muzikar. Këto këngët, si mund të them, kishin kur brillant në të gjerdanart të këngëve të Shqipërisë, i mundoi dhe mbaj mend që në festivalin folklorik kombëtar në Tiranë,
Okteti i Fierit zëri vendin e parë dhe u kualifikua për të shkuar në festivalin e Moskës. Tjetër gjë pastaj që ne nuk ikim sepse çuan të tjerë njerëz nuk na çuan neve. Por shkrimtari ju i dashur nuk kursen fjalët e mira edhe për një vajzë të re debutante në letërsi. E ndërkohë Leonida bën jetën e tij të përditshme si qytetar i kudondodhur, herë në bibliotekë, herë në mjedisje shkrimtarët, ndonse në shpirt me plagën për të birin e larguar. Ka qenë kjo kohë kur televizioni Apollon shkon me një grup xhirimi në shtëpinë e tij për të realizuar puntatën e radhës të emisionit për ju të largëtit. Gazetarja dhe operatori u pritën me bujari e ngrohtësi nga bashkëshortë të Prifti dhe zhvilluan një bashkëbisedim mjaft interesant me të. Djali mori rrugën për në Kanada. Ati jeton prej gati 5 vjetësh. Natyrisht është për prindërit, për mua dhe bashkëshortën time, për nënën, është një plagë, është një dhëmshuri e madhe e të ngjallë sepse mos të takosh të ardhmen tënd për 5 vjet është një diçka zemër, një dhimbje e si unë, si familja jonë, ka shumë familje të tjera me dhjetra në qytetin e Fierit dhe nuk flasim për më gjatë në qytetet e tjera, për në Republikën e Shqipërisë. Flas me ndjenjen me dhëmshurinë e nënës që ka mallin e fëmijës të ikur bashkë me shokët e tjerë, edhe ai, por që gëzoj shëndet dhe i përshëndes kudo që janë në botë. I uroj që të ndërtojnë jetë të lumtur, të qetë, të gëzuar, gjithashtu edhe djalit tonë bashkë me shokët. Djalion iku sepse pa që këtu nuk ishte se çfarë do të bënte. Atje kur kaloi bëri dhe 2 vjet shkollë në gjuhën angleze dhe në kompjuter. Mbas 2 vjetësh pasaj u fut në punë, në fillim atje nuk ndonjë që të rinte në ata shoqërit hotele që mbanin këta për emigracionin, por ju fut me njërë punës, punon tani, është mirë me shëndet, nëpërmjet tij natyrisht në takohemi. Midis fëmijëve.